Dela Muslimaj, ndalemi tani në një zhvillim të minutave të fundit. Siç edhe e raportua më herët, në gjykatën e Fierit ka kërkuar sot lirinë. Në një tjetër seancë, ish kryebashkiaku i Marës, tashmë i zgjedhur eurodeputet për Greqi në Parlamentin Evropian, Fredi Beleri. Gjykata ka marrë vendimin dhe ka liruar me kusht nga burgu Fredi Beleri. Në shky zhvillimi minutave të fundit që vjen nga gjykata e Fierit. Pas pak do të kemi raportimin e kolegut ton atje, Kristaj Qthano, është zhvillimi i fundit pas vendimit të gjykatës së Fierit. Pas disa kërkesave të Fredi Belerit, ish kryetari të bashkisë së Imarës, gjykata ka vendosur lirim me kusht për eurodeputetin Fredi Beleri. Pra vendimi i fundit i pak minutave më parë është marrë në seancë në gjykatën e Fierit pas kërkesave të vazhdueshme të bëra nga ish kryebashkiaku i zgjedhur i Imarës. Por çfarë ka deklaruar vetëm pak momente më parë pas vendimit të gjykatës për lirimin me kusht të Fredi Belerit nga burgu i Fierit, ku ai të dënimin i dënuar me 2 vite me vendim të formës prerë, ndjekim avokatin e Fredi Belerit. Ne pranoj kërkesën, gjykata e pranoj kërkesën tonë, urdhëroj lirimin para kohë, më dhënë mi mbeteshin dhe rreth 6 javë për bërë, respekte për gjykatën, u tregu e pavarur. Lirimin para kohë me kusht pa? Për... Dhe sa kohë fiton? Bas dhe 6 muaj tjera. Jo, më 2 muaj i kishin mbetur. Edhe 6 javë. Edhe 6 javë. U lirua. U lirua pra të tani. E shikoni si një fitore të një betejë të vërtet gjyqësore? Jo, e shikojmë që ai pronari që ka celcat e burgut e të kujdohet, dha leje tashmë pas zgjedhjeve që të dalin. Mirupafshim. Ndoqëm avokatin e Fredi Belerit, i cili ka konfirmuar se gjykata e Fierit ka marrë vendimin për lirimin me kusht Fredi Belerit. Kujtojmë që Beleri ishte i dënuar me vendim të formës prerë për 2 vite, i kishin mbetur edhe 6 javë, pra edhe 2 muaj, dhe kështu është marrë vendimi. Pas kërkesës avokatëve të Fredi Belerit, gjykata ka vendosur lirim me kusht për eurodeputetin Beleri. Më shumë detaje kemi raportimin nga gjykata e Fierit, kolegu ton Kristaj Qthano. Përshëndetje Thano, ju keni ndjekur seancën gjatë mëngjesit të sotëm, Beleri ka qenë i shoqëruar nga avokatët, por kemi parë nga pamjet që ju keni sjellë në redaksi dhe forca të shumta të policisë. Tashmë është liruar me kusht. Çfarë do të thotë lirimi me kusht? Kishin mbetur mos gaboj dhe 2 muaj. Atëre, ashtu si që të kështuat dhe juve, gjykata rrethi gjysor Fierë, përfundimisht vendosi që të liroj me kusht Fred Belerin. Ai ka qenë prokurori i çështjes, prokuroria Oljana Gjergjefi, e cila në fillimin e momentit të seancës, që filloi seanca, ka kërkuar domethënë një orë kohë për të lexuar dosjen provë, të cilin e kishin dërguar nga burgu i Fierit, dhe mbas një ore pasi e konsultuar edhe me trupin gjykues, përfundimisht u vendos që sipas avokatit Gjeni Gjyqzari u vendos përfundimisht që ai të lirohesh me kusht. Pra, ato 2 muaj që aty ti mbetën të lirohesh. Mirë, Thano, unë të falenderoj, do të jemi më vonë për të marrë më shumë detaje. Lirimi me kusht, çfarë do të thotë, që a do të lejohet Fredi Beleri që gjatë këtyre 2 muajve që i kanë mbetur, pra lirimi me kusht do të thotë që a mund të lejohet ai që të shkojë dhe të ndjeki seancat si eurodeputet, pra i lejohet dalja jashtë vendit, apo varet se si është arsyetuar nga ana e gjykatës. Ky ishte zhvillimi i minutave të fundit, raportimi i kolegut ton në qarkun e Fierit, Kristaj Qthano, ish kryebashkiaku i zgjedhur pra i Himarës, tashmë eurodeputet me Partinë Demokracia e Re në Greqi, Fredi Beleri, ka marrë lirin me kusht. I kishin mbetur dhe 2 muaj, pra 6 javë, dhe në përfundim të dënimit me 2 vite burg i dënuar me vendim të formës prerë, gjykata e Fierit ka liruar me kusht pak minuta më parë eurodeputetin Fredi Beleri. Beleri u dënua për blerjet të votave, të 8 votave gjatë zgjedhjeve në bashkinë e Himarës, 2 ditë përpara zgjedhjeve që do të zhvilloheshin në bashkinë e Himarës, pra ku akuzua për blerje të votave në total me 40.000 lekë të ri. Ndërkohë që pas shumë seancave dhe pas marjes në dorë, pra nga ana e SPAK, erdhi dhe
dënimi për Fredi Belerin, i cili u dënua me vendim të formës së prerë nga institucionet e drejtësisë shqiptare. Ndërkohë që Fredi Beleri kishte kërkuar pra sot, pra lirin dhe gjykata ka vendosur lirin me kusht për eurodeputetin e Demokracisë së Re në Greqi, Fredi Beleri. Ati kishin mbetur edhe 2 muaj, pra 6 javë në total për të vuajtur dënimin, kështu që është liruar me kusht nga ana e gjykatës